Shëngjegje është një festë vërtet në një prej zonave më të bukura malore të veriu të vendit, Shishtaveci. Që në lashtësi, Shëngjegji ka qenë një ditë e shënuar për Shishtavecin dhe me sa duket tradita po vijon edhe në ditët e sotme. Qindra vizitor të zonës, por edhe nga Kosova, Tirana dhe Durrësi, si dhe emigrant nga Italia dhe Anglia, nuk i humbin në festimet e kësaj dite. Lodra muzikore, vizita në familje, gatimet tradicionale, por ajo që është kryefjala e kësaj feste gara me kuaj, janë disa nga aktivitetet e ditës së Shëngjegjit në Shishtavec. Kujto Shëngjegji një feste tradicionale, ma mirë s'ka ku shkohet koha, kuptoj. Te kemi fastu vazhdimisht dhe festojnë. Ditë tradicionale që ka ngel shumë herët, kështu që e festojmë edhe vazhdojmë përsëri traditën të parëve tanë. Karën e kuajve, kemi mundjet, kemi një, këto trinë të vishen me veshjet popullore, kërcenë, çdo lloj veshje, pastaj vendosim po të ka i vendosim. Edhe miq edhe gjithë jemi bashkë sot, a kupton gjithë, në këtë festë tradicionale. Është një ditë e veçantë, i kena nasi, e bajmë traditën. Dita e Shëngjegjit hap edhe sezonin veror në zonën turistike të Shishtavecit. Në këtë datë, jo vetëm që festojnë Shëngjegjin, ardhin e verës, por një farë mënyrë është dhe hapje sezon turistik për gjithë njësin e Shishtavecit, si njësia më e bukur turistike që ka bashkia e Kosovës. Festimet e kësaj dite simbolizojnë edhe daljen shëndoshe mirë nga dimri, si dhe bëjnë lutje për mbarësi në bakti dhe buqësi.